Lepo kthemi në studio të ndërvashi kuste, asim në vazhdim për një platformë të re që përmendëm edhe në hyrje të programit, është e re edhe quhet pak a shumë kështu, realitet i ri, është një platformë online për këto rrjete sociale, në Facebook, nuk e dini se është edhe në Instagram, tash na tregojnë mysafirët, po edhe që do t'ju ndihmoj shumë bizneseve, por edhe qytetarëve me kapërcy këtë krizën e madhe që nisi, faktikisht një krizë kemi qenë gjithmonë, ndoshta po nisi në fillimin e marsit e po vazhdon ende si pasojë e pandemisë, kështu që janë bërë bashkë disa aktorë për të bërë një platformë të tillë që mund të jetë një dorë për këto biznese, po them po edhe për individ që të ndihmoj edhe të marrin edhe informacione të detajuara mbi ato që prezantohen. Po i kam mysafirët, nuk po futem detaje, na tregojnë këta vetë për atë që ndodh në këtë platformë. Është Donika Emini nga platforma Civikos, mirëmëngjesi Donik, mirë se erdhe. Edhe Lorik Pustina e ka një titull shumë gjatë, unë lë me thon vet. Lorik thuaj vet titullit. Faleminderit. Se di që ka bëj diku, kështu që prej organizatës së Kombeve të Bashkuara diçka për zhvillim apo jo? Zyra e koordinimit të agjencioneve të Kombeve të Bashkuara. Okej, s'paska qenë edhe shumë vështirë po. Nuk, si më thon, nuk na ndodh shumë shpesh me pa kaq shumë aktorë që bën bashkë për të promovuar ose për të, si më thon, projektuar e para një diçka që është në shërbim të komunitetit. Ju jeni bërë bashkë, ju që jeni këtu normalisht është edhe oda ekonomike, po shpresoj kemi me pas edhe erën shpejt në bashkangjitjen nga oda ekonomike e Kosovës. Po shoqënia civile e ka dhënë kontributin e vet apo jo për platformën? Ka qenë shumë interesante për Civikosin, se themelimi i Civikosit ka qenë qëllimi i themelimit të Civikosit ka qenë bashkëpunimi në mes të shoqënisë civile dhe qeverisë. Dhe shumë pak aso kohë ka qenë 2007-ta, me mendu për sektorin privat, hiq më pak, se kjo ndërlidhja shoqënisë civile, sektor privat është shumë gati se inekzistente në Kosovë, edhe kjo ftesa për bashkëpunim, se ka qenë ftesë për bashkëpunim prej UNKT-së, bashkë me Odën, ka qenë një mundësi shumë e mirë për Civikosin me ekspleru të tjera mundësi dhe të tjera fushat, të cilat na u kanë dukë me rëndësi dhe janë me rëndësi, sepse sektori privat duhet me u përfshi, sidomos në këtë skemën e bashkëpunimit shoqënisë civile edhe ndërtimin e konstituencës së shoqënisë civile. Kjo ka ardhur si pasoj një angazhimi të Civikosit, ka qenë vullnetar tash një vit përmes fushatës Vendose Maskën, kur veç dolëm nga karantina edhe kriju një përshtypje që nuk ka më virus, edhe sa herë lirohen masat, ekziston një mundësi që me urit numrat në pas një val të re, edhe pikrisht lansimi i kësaj platforme ka qenë pikrisht në kohë shumë të mirë, kur u relaksun masat, ka gjasa dhe dasmat me fillunin edhe me berati edhe në lansim, e patëm që shihemi mas dy javë me u tregu që ishme usilë në për dasma. Kështu që është një moment të për mirë me lansu një platformë të tilë, edhe normalisht ka ardhe si pasoj e kërkesave, sepse normalisht, Covid-i ka qenë një situatë e jashtëzakonshme ku dhe qeveritë shumë të zhvillume i ka sfidu, mirë po të ne ka qenë edhe ma vështirë, për shkak që e para masat e përdicume ka qenë shumë vështirë me gjithë, komunikimin në mes të institucioneve me qytetarë ka qenë gati se inexistent, tjetra ka qenë edhe informacioni që ka qenë gjithka në për ministri, se kjo ka shumë rëndësi jo vish përshkak të masave, për përshkak të fakti që edhe kritë masat e tjera të cilat ndërlidhen me tatimet, me pakot emergjente për biznese jonë aty. Jo, ti shumë mirë i përmendë kritë këto faktor, po shto këto faktin që ka qatë shumë portale, qatë shumë mediume edhe që kjo kje, do me thonë pika tjetër, që do me thonë na në fillim nuk ishim informacion, tash kina informacion të te prum, edhe informacion fake, edhe një kështu val të re të konspiracioneve, e na pomundohemi që si civikës me kontribu në këtë aspektin e sensibilizimit edhe përpunimit danave, mësme pas nevoj kërkush me këshu manual 200 faqe që shumë s'jelë qëto ose që aty, po im pas krejt vizualizume, ku i merë absorbojnë shumë letës informacion. Tash e përmendë, ka portale, ka gjithka. A kanë me u kriju, do një informata, apo thjesht, si me thonë, a kanë me u kriju, kanë me u shkru informacione, apo kanë me u mbledhë për institucionet dërshme dhe kanë me u pasë qërru? Këto veshë i marim për institucioneve. Do me thonë, na kure kemi bo platformën, kemi pa mundësirën vazhdimisht edhe ekipit, i kam thonë që më shqyrni se se cila masë është e dizajnume për vend. E rëndësishme është që filtrohen ato, apo jo? Po, filtrohen edhe janë vishë gjyrtare. Në Ministria Shëndetësisë se kemi pas edhe hisedar, po ka qenë një bashkëpunim jo shumë dinamik që kemi prit, po janë informacione zyrtare prej OPSH-s, prej Ministrisë Shëndetësisë, instituti është aty, që mos me qitë darme të cilat nuk janë të verifikume. Okej, mirë shumë. Lori, pse e bët, në fakt?
Pse u morë kjo iniciativë? Ne sqaroj pak a shumë donika dhe ka shumë nevojë sigurisht. Ne kemi parë këtë në vakte, kanë vlu kështu lajme të rreme, fake news gjithë andaj, jo veç Kosovë, gjithë botën edhe teoritë konspirative. Prej asaj para që po ashtu shfaq, kështu ai metali i fundit të gjithë shka tjetër, do më thonë edhe ato teoritë anti-vaksinet, gjithë shka. Thjesht, diçka e momentit apo jo, e domosdoshme? Po faleminderit mas pare për ftesën, do thotë që nga fillimi i pandemisë në mars të 2020-s, zyra e koordinimit të agjensioneve të OKB-s, e udhëhequr nga koordinatorja rezidente, po posaçërisht në bashkëpunim të ngushtë me OBSH-n edhe me UNICEF-in, edhe agjensione tjera, agjensin si UNDP-in, UNHCR-n, UNOPS-in, Vargevisa janë 15 në Kosovë, kemi qenë në kryet kolonës për me indihmu edhe me mbështet qeverin, ministrin, për me përballu këtë pandemi sa ma lehtë që është e mundën. Dhe të qoftë përmes dhanjes të ndihmave emergjente, për edhe asaj rimëkëmbjes post-Covide, që e quajmë ne qoftë asaj sociale, ashtu edhe asaj ekonomike. Më falni. Tash, të e marë parasysh, si e tha Donika, momentumin e zhvillimit të pandemis, po edhe këti osilacionit të numrave të cilën e kemi të infekcioneve, ardhjes e vaksinave, etjera, ne e pamë si të domosdoshme që të lansojmë një portali cili kryesisht do t'i dedikohet sektorit privat, do të bëhet bashkëpunim me Odën ekonomike, sepse sektori privat është ajtë që ka qenë mas shumë t'i goditur nga pandemija. Edhe do mështë doshmesht edhe më të zëshvit, apo janë në artikulimin e kërkesave. Hajde, bëni diçka për neve. Absolutisht po. Në pamundësi që të ofrojmë të një ndim të madhe ekonomike për bizneset, ne si agjensionet të OKB-s, mendum që spaku të kanalizojmë informacionin e para e të parës, pastaj edhe të ofrojmë trajnime nga organizata e punës, organizata në ndërkombëtare e punës, që është pjesë e agjensioneve të cilat i koordinojnë, në mënyrë që do të thotë gastronomia, po edhe sektori privat në përgjithësi të informohen sa më mirë, të trajnohen dhe të vendisohen për mënyrat e mbrojtjes nga Covidi edhe aplikimin e masave të cilat i aprovon qeveria, masat anti-Covid, në mënyrë që të mbahet kjo ekonomi hapën. Sepse me të vërtet tash me ardhjën e sezonit të verës, dhe thot gastronomia në veçanti e ka atë shtytsen me ardhjën e diasporës e tjera, edhe ata që kanë qenë të mbyllun për një kohë të gjatë, gjatë pandemis, besoj që me mbajtjen e këti sektori hapun, gjatë kësaj vere, me një farë mënyre do të fillojnë atë rimëkëmbjen. Po duke pas para së gjithmonë kujdesin, apo se përmendi Donika që virusi është aty. Donik, në fakt, po thuj se din me prish nga njerë ka fundi, do më thonë, fillon me u përmirësu pak situata dhe ka fundi, filloj me u prish edhe me urzu edhe me u këthy disa hapa prapa. Sa rrezik është kjo e para dhe sa mund të ndihmoj platforma që kjo të mos ndodhë? Realisht, unë thash dhe maherët, është momentum të jepë një mirë për shkak që duhet me... Tash është një moment ku nuk duhet me prit veç masat e qeverisë me disiplinu një qytetarë. Ka kalu një vit dhe duhet me ditë se cilat jenë masat dhe si duhet sillemi në një realitet ri, për që ata dhe quhet realitet ri, se duhet me umësu që përgjithësia është edhe të qytetarë. Se në Kosovë ka qenë edhe pikërisht edhe ky problem. Normalisht ka pasur edhe ndryshim të qeverive që kanë kriju edhe një farë konfuzioni, por gjithmonë ka qenë që qeveria është ajo që duhet me i marr masat edhe nëse ka rritje të numrit, është faji qeverisë, domosdoshmërisht i qytetarëve, edhe pse masat kanë qenë gjithmonë aty, veç është ka qenë varur se sa qytetarët i kanë respektu. Kështu që në fillim e kemi mendu për shkak të vonesave, sidomos në raport me koordinimin me Ministrinë e Shëndetësisë, mendum që i ka ikë momentumi, mirë po momentumi është këtu, se pikërisht relaksimi i qytetarëve ndodhë tani. Ndoshta nuk kam e pas, po shpresoj që veç vaksinat, se ka qenë edhe UNKT-ja, ka qenë edhe njëni prej ndërmjetësusit matë zëshëm në këtë drejtim. Ndoshta nëse veç vaksinat vinë ndërkohë, përfitojmë në kohë edhe gjatë kësaj sezonës ku zakonisht është më relaksume,
ka verë moti mirë hapsirat e jashme të dasmat, mos ne harro kafeneve, po dasmat tash nuk i di me beratin metën me dalë dhe me i tregu njerëzve që shme usilë, mirë, po mendoj që kjo ka me qenë një platformë ku se cili ka me po se ku jënë masat, qka është të bo qeveria, ku kemi fillu edhe me vaksinimin, si platform, jo me dhonë informacion sa me tregu se sa qytetarë janë vaksinu, ku gjinden qytetarë që janë vaksinu. Kjo i bjen, do më thënë, njësoj si në vitin e kalium ku i shifshim me komuna se ku gjinden të infektuarit, tash mundem me pa ku janë të vaksinuarit, që me pa qytetarë se si po shkon procesi. Normalisht, do më thënë, kjo platform është dizajnu me indimu sidomos gjatë kësaj periudhe, të shpresu që nuk ka me pas val të rejtë të infektimeve, në ndërko, po shpresujem që vaksinimi veç ka me bu atë vetën edhe në... Veç mos në thunë edhe ju edhe dyjavë, më ndihë. Po përfitojmë nga në në vazhdu këtë dyjavë. Se është shumë interesante me pa që gjitha vendet tjera të cilat, edhe pse kanë ecë mirë me vaksinim, kjo Britania e madhe, ka qenë deri tash, ka qenë në masa ti për të rrepta të mbylljes. Te na kemi fillu me u hap ende pa dit ku qëndron edhe plani i vaksinimit edhe sa ka me qenë vaksinimi me përqindje deri në shtator ose deri në fund të vitit. Kjo do me thonë, po, qka është me rëndësi që në platformë na nuk interpretojnë masat, nuk lobojnë për masa si gastronomt apo shoqata, na jemi aty veç me i marë masat të cilat mire nga qeveria. Me raportunë një forma, po me tregu edhe. Pikrisht ajo është, me bu diseminimin e tyne, edhe mu siguru që informacioni po arrin tek qytetarë. Lorik, po të kjo, si me thonë, a ka me pas një afat caktum, kjo platformë, realitet i ri, për shumë që po e shonë në Facebook, ka disa informacione, apo ka me qenë vazhdimësi, se nesër mund përfundoj, si me thonë, do zhdoti, po nuk përshijet, po thjesht gjithmon ka me pas nevoj për do informacione të reja, shtes, apo jo? A ka, si me thonë, kusë gjati, kjo është ideja? Covid-i është këtu, do të thotë pavarësisht uljes të numrave, pavarësisht këti trendit pozitiv të kësaj kurbës që po e shofim të uljes në Kosovë, duhet jemi të vedishëm që Covid-i hala është prezent. Pavarësisht qka bojmë ne ose qka thojmë. Edhe platforma si platformë e ka rolin vedisus. Vedisus në kuptimin e asaj jo të disiplinimit, që shë tha Donika, sepse qytetari duhet me qeni vedishëm që ajo është, si qytetar, masa e parë preventive ndaj Covidit. Dhe thëtë, me mbajtjen e maskës, mbajtjen e distancës, mundëmi me këput atë zinxhirin e infektimit masiv nga Covidi. Platforma si platformë është e parapame me zgjatë, do të thotë, na si e kemi IDU, është me faza, ndoshta edhe mi inkuadru odat tjera ekonomike që janë në Kosovë, si odën Amerikane, odën Gjermane, me bizneset e tyre, edhe me e qu platformën përtej gastronomisë, përtej sektorit horekës, me gjithë sektorin privat, edhe me ofru, ndoshta jo vetëm informacione, po edhe aspekte tjera të nevojshme për sektorin privat. Kush është shefi i platformës? A janë tre shefi? Na jemi, jo, do të thotë, kjo është vetëm për me sharu. Për shumë, kur dojna diçka me thirë, diko që s'na pëlqenë, dojna me sho. Jo, po veç me këndu me thirë. Do të thotë, menaxhues, implementues platformës janë... Ta shumë se gjuj pojë, veç që tash me sho. Jo, me sho kërkan. Ska nevoj më sho, na po mundohi me bo punën më admire që e këmonshme. S'mundet më s'mi u pëlqi. Po, implementues janë partner tanë prej Civikosit, ndërsa është e bashkëfinansume prej agencioneve të OKB-s në Kosovë dhe odës ekonomike. Do të të këto e kemi bo na në kuadrë dhe të memorandumit të bashkëpunimit që e kemi pas me odën ekonomike para Covidit, ku i kemi pas disa pika për me bashkëpunu me sektorin privat sa i përket ndërlidhjes me këto SDG-t që i kemi ne si një parim të gjithë bashkëm të punës tonë. Mirë po tash me Covid do të në diskutim e sipër me Beratin edhe me kolegë tjerë nga UDA ekonomike, e vendosëm që, okej, kjo ndoshta do të ishte një ide e mirë, edhe gjithsesi si njëra prej platformave më të mëdha të OEC-ve në Kosovë, Civikosin,
e kemi përgjithë si partner implementuese dhe është do një ka kërë datore? E, aty nuk e di ato mundës me i bjë civikosin ku shokë. Barët qyshë vazhdojnë. Barët qyshë vazhdojnë në imbajtja. Paj, nëse po një qësorare. Kretë barët prej suksesit, nëse bashkë ka sukses, atër o ne. Jo, kjo ka qenë takimi unë i parë ka qenë pikrisht kur kemi vendosë qysh me qujtë platformën. Ne kemi qujtë realitit i rrisë, kemi me shku me post-Covid ose diqka. Kemi shku me realitetin i rrisë, kemi di që gjithmonë kemi pas një realitet rrinë në cilin kemi më përbalë. I përmendi Liriku shumë mirë SDG, diqka që në Kosovë janë një me realitet i rrisë. SDG për ata që se marim vesh? Janë, dhe më thonë, Sustainable Development Goals, tash nuk e di që me përpyshim. Nuk e di që është me përpyshim. Janë 17 caqe, të cilat janë aprovu në asamblejën e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në 2015-ën, edhe të gjitha kanë për qëllim që të arrijnë disa objektiva zhvillimore që kanë me përmirësu jetën e qytetarëve. Vetë digresion vazhdo aty, po doni po. Edhe pikërisht, domethënë këtu janë shumë thjeshta, se nëse veçëse zgjit ka çasje në ujë, çasje në arpastër, domethënë sa në cilat në Kosovë gjithmonë kena me punu. Me ato, jo rasti po them kush ka me i pas sfidat momentale edhe që ato mas nei ka me i adresu. Do dikush qëndrojmë brapa, do dikush të marr përgjegjësinë për ato që publikohet. Po po absolutisht, është një partnership i cili sa ka filluar edhe që do të vazhdojë Civikosi e mirëban, teknikisht e mirëban platformën, kjo për shkak që tha edhe Loriku që është një platformë organizatave që ka 272 organizata mrenda, që do të thonë automatikisht ka penetrim në krejt territorin e Kosovës, po normalisht prëndësinë e ka edhe ODA po edhe UNKT-ja se pa këto nuk ish mund me undërtu platforma si e tillë. Kështu që na kemi për momentin për një vit, do të thonë kaq është marveshja për fillim, mirë po gjithmonë të tentu me marë partner të ri cilë të kishin mi jepë, se cili kontributin e vetë në platformë në mënyrë që të funksionojë. Pra ndaj edhe pyta, dhe mëllon Lorike, sa ka, si me thonë, sa e keni mendu që tjetë gjatë e kjo platformë, se të ke fundit nesër, po shpresojmë që jo nesër, pas kur do që do tjetë ajo nesër, do të kaloj Covid-i. Që ndodhë me platformën, që ta zëmë, a keni me shqit? Kur bëhen shumë lajkat... E privatizojnë. A e privatizojnë, se ta shkëto lajkat me u kam bërë pjesë për të shmëris. Me shqit për hekër. Ja shqit një dikuj. Jo. Po shqimër që të hapë. Po shpresojnë. Realisht duhet me pas para shumë dy sende, sa i përket përmbajtjes të platformës. E përmendit Donika, po nuk është mjaftueshme me rithëksu faktin që aty ka informatat të cilat jenë të verifikume dhe të cilat dalin prej institucioneve, prej Organizatës Botërore të Shëndetësisë, prej institutit, prej UNICEF-it, do të informatat të verifikume të cilat jenë valide edhe të cilat nuk janë prej aty në fake news. Ja, s'kime nevojë me pas hamendësi, me lexojmë aty edhe dimë çka është aty, duhet më udit që është zyrtare edhe është e verifikuar. Sa shpesh kanë pas informata, kanë pas baza ditore? Varet do të thotë në stop ka, se ta që janë masa të reja. Edhe që kjo ke probleme me neve që na të prit me u lansu platformave që kishim datën edhe kishim një video, po ndryshin masat. Do më thonë ajo mull, 4 mull, 5 persona me një tavolin. Edhe ka shumë rëndësi, se nështa implementimi i saj nuk është, se na kemi pa dhe qeverime ku kanë qitë foto me 20 persona me një tavolin, ku masat kanë qenë 4 me një tavolin. Ajo është tjetër problem, mirë po për neve ka qenë shumë rëndësi që me qenë sakt deri në, do më thonë, milimetrik, që masa ta mamë si atë jënë në fuqi edhe me qenë në faqe. Në është të nëherë dhe me i thjeshtëzu ato shpjegime. Jo, në krejtë thjeshtëzume, e vjënë të vizualizume, që kjo është një sanë cilin unë vazhdimisht e shty, është që qëtash ka shumë informacion, ka ekspozim të ti përt në, edhe, do më thonë, Twitteri, Facebooku e kanë e programu të runi që mësë me ledzu diqka shumë gjatë, ose mësë me pa një video ma shumë se një minutë. Përveshën së është Beyoncé, kështu që do me thonë nuk... Aty mos në stopo. Aty mundesh me pa ma gjatë. Se po bërë me dhëta. Të pëlqenë, për që ta e diti që të pëlqenë.
Kështu që është mirë me ditë se qysh me plasun informacion edhe qysh ka me afektu. Po e thëmë këtë me thjeshtu, se ka njerë po i lexojmë do informata jënë qashtë maqartës. Krejt vizualizume, krejt do me thonë jënë të vizatume literalisht, edhe do me thonë Instagrami ka me qenë aty, se gastronomia, do me thonë gëdinia, është që aty është ashtë krejt audienca jo, kështu që tu ju përshfat audiencës për mes. Edhe krejt rrjedhin prej manualit, do thëtë ajo është e rëndësishme, prej manualit të aprovun prej qeverisë. Do me thonë ka njerë që e lezoj manualit, që kam punë me lezu. Jo, në lezoj një regullë, për shumë, tha, maska kur lejohet me uhjek, ishin disa dhe në dërë tjera, tha, lejohet me uhjek edhe kur hanë edhe pinë. Më dita e, ka qenë e pasardë. Po varësish, vetëm dhe ishta me vazhdu për 30 sekonda ato që më thetë që ka do të ndodhë në basë një viti, do të të... Kush më pare e kisha fjallë? Ato që thash në fillim, thash kretë më varët prej ideve të financimit e tjera, se si do të vazhdojnë partneritetin, mirë po, si platformë. Covid-i ka lanë pasoja të pa imaginush me gjithë kanë botë, jo vetëm Kosovë. Edhe vetë fakti që në momentin kur ta mposhtim Covidin, ta mposhtim me vaksinim, me imunitet të gjithë shoqërisë e tjera, aty nuk përfundon puna. Do të thotë, mandej kemi rimëkëmbjen ekonomike, kemi shëndetin mendor. Mandej duke që kemi pas vaksinën sistematikisht, apo jo, dhe më thonë, që nuk dhije, po... Ako ma nuk e din, do të thotë, nuk ka asgjë zyrtare nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, mirë, po këto janë, po sa qërishë shëndetin mendor, është një problem me cilin, jo vetëm ne në Kosovë, po gjithë kam botë, janë duke i dhonë një fokus, një rëndësi matë madhe, edhe besoj që edhe tek ne do ta kemi një gjë tillë edhe duhet me e vazhdu, do të thotë me të njëjtën tempo që ishe kemi luftu Covidin, me e vazhdua të quajmë luftën, përpjekjet tona për me u rimëkëmb çoftë nga ana e shëndetit. Tash më kujtam brillin toni kur erë këtu tha e keni fituar luftën, tash duni me fitu paqen apo jo, pak a shumë kjo, kështu që edhe ne nëse fitojmë betejën me Covidin, mandej duhet me u marr me pasojë. Po kalojemi në betejë. Vetëm ato ta kemi. Pra kështu e gjeni në Facebook, a është aktualisht edhe në Instagram? Është në Instagram. Është edhe çka? Ne like keni prej meje më një. Edhe tash në për kafe, në për restoranin Prishtinë keni më pa një barkod që është Net and Scan. Që aty mas ne i lidhët direkt me website-in edhe e shqitni i krejt kontentin edhe përmbajtjen e saj. Përmbajt. Shumë falemderit që erdhët, Donike edhe Lorik, knaqësi me bisedu me juve. Edhe me njohë shumë a shumë këtë realitetin e ri, këtë platformën që keni me pas në rrjetet sociale, po shkëputemi ne nga studio programit të mëngjesit tash me muzikë, me njërë pas rikthehemi edhe me bisedën tjetër në studio.